Zoti Bilali, kem parë këto ditë skenare ndoshta repriz të dyshuara si janë të organizuara nga Serbia në mënyrë që në mbledhjen e 21 tetorit të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, të cilën do ta moderojë Rusia, Kosova të prezantohet si një vend që po prodhon probleme ndërtnike e ato incidente të Plemetinit e të Brnicës së poshtme edhe nga u pa dhe nga Zoti Vulin u tentuan të shfrytëzohen si alibi që i duhet Serbëve të Kosovës një asociacion me komunash serbe me kompetenca ekzekutive. Si e shini gjithë këtë raport, edhe pjesën e parë natyrisht për PDK-n në qeveri, zgjedhje, apo si? Faleminderit Erdogan. Duket se koklavjet e temave raportit Bashkimit Evropian rreth Kosovës dhe temat me PDK-n qeveri në pozit apo në zgjedhje dhe ta shkalojmë një temë që është jashtëzakonisht interesante dhe më rëndësi për shtetin ton. Besoj se taktizimet e Serbisë janë të njohura. I parasit e ti edhe disa, mos i përsërisum ato që ka i the për disa të quajnë thojza incidente, të cilat është mani e politike sërbe, dhe realisht mustyme dhe të qashtja e glorifikimit, pastaj, s'ka qenë glorifikim, po skandali me publikimin edhe paracitjen e gjitha nxarive historike të botuara tash sfundi nga një projekt, ku ka morë pjesë edhe një historie një jonë, që dhe thët ka shkaktu edhe probleme, po s'pja marrë tash pjesën e... Ka që shumë animozitet e lagë në shpi absolut. Mirë po, Kosova realisht gjindet mes stabilitetit politik dhe demokratizimit. Fragilitet jashtëzakonisht mund të thami brendshëm, mund të qyshtë edhe i rrezikshëm, ose pavet... Që e kemë krijuar vetë? Absolut. Mirë po, me vedia apo pavedie, jem hynë një rrugë cila realisht duhet të prodhoj politikat e menqura. Konsenzusi është nevoj... Shka në këptojnë të politikat menqura? Po, normal, po kaloj pa një të qoshtë e tash seancës këshirë të sigurimit rrëth Kosovës, ku realisht bloku përkres i Serbis dhe të nëtoj që të gjaj elemente për tashtu qujtëra diskriminim. Mirë po, realisht unë e besoj që një rutinë e tilë më djedhës të këshillit sigurimit nuk do të prodhoj në efekt të madhë. Medializimin që e propagonë Serbia, nuk është pa efekt. Realisht gjitha këto një synim e kanë asociacionin. Njësë të jetër me shpërfilje, jemi sjellë edhe kur u bë publik raporti i Zotit Dik Marti. Absolut, po kjo ka një gjenizë. Kjo ka një gjenizë dhe cila vetëm përforcuat. Po e bëjnë një asimetri kështu paralele. Ridvan, e meta jonë që ne duke që jemi në defanziv. Problemi të ashtë që ndrën që për me qenë në kontinuitet në gjareve dhe me pas i armatosun në gjatë bisedimeve dhe gjitha dueleve që kemë me palin sërbe, nevojitet një stabilitet i brendë shumë mirë, po edhe kuadra të thonë... Adjerë dhe mishë dhe një ekip. Ekip, përmeni Zoti Hoxha, im duke qeveria rrëth marveshës ose zotimeve të pikave të Washingtonit, nuk ka kryuën një grupë punus, me sa ditë publikisht, në doshtë ata në pikpame interne ka ndërmen, mirë po duke që problemi na e kemë shumë segmente. Do të pranojnë të bëmi real. Edhe politika kadrovikët e nadhe ose përfacimi që bëhat nivel një urive dhe eksperiences, është problematike. Qfar përti nga PDK, sot në opozit? Të Zoti Hoxha i kam një 4 pyetje për mos me qenë me bërë priza sot më abetit. Mu më duket vijat e kuqe, Zoti Hoxha i. Mu më duket mës të thamë zhargonin sportiv, kështu ajvari i futbolit e penaltis. Po më duket që po shkrien edhe mal i dalën mode. Vijat e kuqe aplikohen realisht në demokracit parlamentare normal mes majtës dhe djahtës, ose të qendrës. Realisht e djahtë zakonisht bën koalicion me qendrën e djahtë, ose me partit si motra. Po, të ne për shumë kjo e koklavitem. E para dhe thomë, nuk më mdu këtë shumë anomali qashtja e vijave të kuqe. Nuk e di kushe, se s'ka prodhu asë gjonë. Nuk ka kryu asë stabilitet. Dhe dhe dyta, rezultatet që prodhojnë zxedhjet, pa dashtë kryojnë dhe bini pozitë që duhet me kryu me dikon qeveri. E para është nevoj edhe interesi i PDK-s, interesi nacional, e posa që rështë rrëthonat të sësh me dialogu, pandemija dhe gjitha rrëthonat kontekstet në mërëndër komtare, që PDK-ja duhet, dhe se edhe ka ndërmen,
edhe e kanë, si me thokshtë, një memorie jo të dëpë, për interesa nacionale futja saj në qeveri. E dyta, cilë është raporti i PDK-s? Me? Me opozitën, këtë rast me VV-n. Po? A mund e ardhmja të parafroj, apo hendeku i këtyre partijë, dy partijëve opozitare, Gojja Bajagisht i madhë? Po është një alternativë, a është e mundshme? Për shprej, a është e mundshme? Po, dhe katërta? E treta, veç e treta. E treta kjo, ishte? Po, është gatishmëria e PDK-s që të përballohet me sfida në çdo rrethon. Do thotë, unë këtu e kam ti më konciz në këto pyetje, ti edhe në fjalën hyrë se jashtëzakonisht bukur, mund ta çuj kështu në memorie ta tillë që jeni politikan që mirë bukur. Bilalli, na duhet të mendim pak më. Po, më duket kjo a plus minus me zotin Hoxhani. Ridvan, më rëndësisht mja, a është mundshme parafrimi me zakonisht opozita i afron qendrimet? Po. A është të mësh me armja të bjen një afrem të tilë me VV-n, apo mu më duke që e ndekë është bukur i madhë? Falemderit. Falemderit. Po fillojme me këtë fundit, jemi larkë shumë me vetëvendosin dhe me Zotin Kurti. Faktit që VV-ja dhe LDK-ja nuk mundën të krijojnë një lloj besimi të mirë fillt, sa ishin duke negocuar dhe sa ishin së bashku në qeveri dhe mendoj që koalicioni dhe qeveria ra për shkak të mungesës e besimit, për ne ka qenë kanë bën alarmi se si Zoti Kurti dhe vetëvendosja mund sillen në qeveri. Për te raportit që kemi pasë dhe që kemi na me vetëvendosin, do të thotë, jemi kështu këtë gjo larkë që mund të arrihet diçka. Së dyti, ne jemi opozit ndaj qeveris, po e ndaj shtetit. Për ato në ngritat dilemen që nëse ka një logik ma shtetrore prej kolegve në qeveri, për shemull, nëse qeveria Kosovës arrin që thot nuk ka ma dialog teknik për temat teknike, po në javën e partë të nëntorit ndodhë një takimi madhë kur diskutohet mes Kosovës edhe Serbis për njohje të ndrësjelt, kjo është një temë që PDK-në të ndonë atë hymin e dialog, a mos të hymin dialog, se su një thojmë na një takimi tjilë madhë jo, por nuk shkojmë në takimi me Marko Gjuricin. Dhe vendvendosja nuk e ka një logik tjilë, që të thotë une, nëse ka temat tjila si që diskutohet për njohje të ndrësjel, ne du të hymin dialog, dhe ne nuk kemë pikat për bashkë të ku mund të ofromi me vetëvendosin, por nuk preashtohet mundësia në tardhmen që të ndodhë. PDK-ja në qeveri nuk shë rrethana konkrete që të hymë. Nuk shohemi motiv, platform, program, politik. Dërisonte. Shtytje politike që të hymë në qeveri. Jo, nuk mund të hymë qeveri na vëtëm për punë të votëm kuvendë. Nesër, mund të hymë qeveri, javën nesër, tjetër, pas dy javësh, mund të vëlej kjo qëndrim politik, apo s'mund të vëlej? Në politik mund të ndodhë kthesa çdo herë, por nuk po shohim arsye që realisht të hymë në qeveri hëpërhë, nuk ka ndonjë mundësi. Ju mund të ashtroni në kuptimin e nevojës së vendit, por kolegët kanë vendosë që ta formojnë një shumicë qeveritare, i kanë numër në kuvend që i kanë, ata që si kanë, dhe për neve nuk ekziston kjo dilemë. Qka na jemë të shqetësuar, dhe nuk e themë kështu mënyrë populiste, qka na jemë të shqetësuar janë këto. Ekonomia, pandemia, arsimia dhe 4-5 tema mund bënë që kjo vend në pranverën e vitit 2021 tjetë këtë tjetër. Komplet këtë tjetër. Si? Pikë pa me negativin, si negativ? Po, po vishlizoj deklaratat e odës ekonomike sot. 30.000 vende dhe në fund vitit mund të ndëshuam. A din qka i bje kjo 30.000 vende për Kosovën? Nuk i bje 30.000 vende, bje 30.000 familje. Dhe kjo mazhërancë është ka 61 numra. Juve si opozit mund t'ju ngritim qështje ose mund t'ju bëjmë pytje për sajta këmë pikpames morale, etike, por këta i ka numra në këvend.
Dhe çështja e rimkëmbjes e pakos ekonomike është çështje në esencë mazhoranzës, është çështje tyre. Çka thot Lekundja sot me përplasja sot me midis ministrit të zotit Limaj në qeveri atë? A pritet nesër votot pakoja e rimkëmbjes ekonomike? A nuk e di se a jep votat PDK-ja nesër? Qëndrimi jonë është jo, për pako jo, jo në këtë formë. Jo politika sociale. Por nëse kryeministri Hoti dhe LDK-ja ulet me Bedri Hamzën dhe me Memli Krasniqin në kuvend të Kosovës, dhe na e kem disa projekte tona, projekte ligje të cilat janë edhe nesër në seancë. Dhe ndonjë lloj mbrojtjen e vlerave të luftës së UÇK-s. Përveç këtij ligji i cili është shumë vital, i cili ka të bëjë përtej temës PDK dhe parti tjera, kemë edhe dy projekte ligje sësi të te kalohet të rimëkëmbja ekonomike, nëse këta kolegë ulin me zvete dhe kryeministri Hoti merr ide të caktuara, ne do të ishim në gjendje që të ulmi dhe të shohim ja mund të votojmë, po nesër jo, nesër jo. Ndërsa tek sjellja e kolegut në qeveri... Ju ka ftuar në telefon kryeministri Hoti ndonjëherë për sa kohë që është kryeministri në 4 muaj? Keni biseduar? Po kam folur me ta dhe zoti Veseli ka folur me ta dhe kemi qenë në kontakt. Çfarë, për çfarë çështje? Kemi folë për temat të ndryshme të... Jo dy mujtë e fundit, po në fillim. Po, mujnë e parë, mujnë e dytë, po. Tani jo. Pas ju këthyve nga Washingtoni jo. Para Washingtoni dhe pas Washingtonit jo. Po këta janë komunikimet cilat ne e kem pas dhe në kaluar. Në nësa kam qenë qeveri, kem pas komunikim, është natyrën e punës, edhe mos se kam qenë minister i ashtëm, nuk ka lider të partije politike që nuk e kam thirë ose deputet për ndonjë temë që është të caktuar. Ka komunikim mes spektrit politik në Kosovë, në njërën ma pragmatikët. Tabloja.